Dy persona, babë e Bir, ka nërë në prangat e policis në reps të mirditës pas janë pikasur duke lëvizur më armëzjari Kalashnikov dhe një armë gjahu paleje. Ta arrestuarit janë ishë 50 vjeç dhe djali ti 16 vjeçar. Ka qënë denoncimi një qytetari në polici për mes një telefonatë në numër 112 që ka quar në gjurmimin e dy personave të armatosur nga uniformat blu dhe më pas në arestimin e tyre për armë bajtje e palije. Atyri u gjetë një armë zjarë automatik, fishek si dhe një armë gjahu me fishek. Si pas policis, një qytetarë denoncoj për mes një telefonatë në orët e pare të, të mëngjesit, tek numri 112 se dy shtetas, po lëviznin më armë zjarë në reps, forcat policore të komisariatit policis mirdit, organizuan dhe në adresën e denoncuar nga qytetari, kapën në flagrans shtetasit e lartë për mëndur. Gjatë kontrolit u gjetë një armë zjarë automatik, fishek si dhe një armë gjahu me fishek. Ata u arestuan për veprat penale, prodhim dhe mbajtje pa leje armëve luftarake dhe municionit, prodhim dhe mbajtje pa leje armëve gjallë dhe sportive kryer në bashkëpunim dhe materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë legjë.